Përshëndetje, jam Reni galerinte.com dhe në këtë video do të shikojmë së bashku një teknik mjaft e thjeshtë për ngarkuar foto në forum. Hapi I parë është klikoj mbi adresën Ngarko imazhe ku e gjeni në pjesën e sipërme të forumit. Duke klikuar hapet një adresë re. Pra është kjo faqa ku ju mundson ngarkimin e fotove si nga kompjuteri juaj si dhe nga adresat ndryshme interneti. Rasti I parë do të bëjmë kur fotot tona janë shpëtuar në kompjuter. Duke klikuar mbi shto files ne mund të shtojmë aq file sa ne dëshirojmë për të ngarkuar në një postim të ndryshëm. Mund të ngarkojmë deri në maksimumin e 10 imazheve si të paregjistrojmë. Nëse të doni të regjistrojmë, mund të regjistroni edhe kjo faqe, por është sipas dëshirës. Atëherë le të zgjedhim failin e parë, e cili do të jetë kjo mace dhe një fail tjetër. Do të postojmë dy imazhe në këtë rast. Klikojmë mbi hosti dhe presim sa çaste derisa imazhet janë gati. Pasi imazhet janë gati, do të kemi dy opsione. Atëherë, në fillim kemi imazhet e treguara tek për tek, domethënë, dhe kemi forum kod I cili është kodi që duhet të kopjoni dhe të kaloni direkt te forumi. Por nëse do të zbresim poshtë kemi foton tjetër dhe nëse do të zbresim akoma më poshtë, do të kemi të dyja kodet e imazheve të bashkuara të bashkuara së bashku. Pra, forum kod këtu është kodi për imazhet gati, pra nuk keni nevojë të klikoni në një buton tjetër, mjafton të kopjoni këtë kod, copy. Ndërsa këtu poshtë është kodi për forum me link, pra nëse dikush do të vendosë një link për të imazhin, mjafton të klikoni këtë pjesën tjetër. Atëherë kalojmë tek tema, tek tema foto e macet. Dhe të shkruajmë disa gjëra. Përgjigjemi tek tema. Më pas, le të kalojmë direkt imazhin duke klikuar me butonin e djathtë të mausit dhe bëjmë paste. Ok, pra në këtë rast janë të thejë. Pra, letë shkojmë një përshkrim mbi atë që ne po postojmë dhe letë ikim të shikojmë pjesën e dytë, pra kur fotot janë të marra nga një faqet e tjera. Është mirë që fotot I ngarkoni të kjo faqa pasi nuk fshien asë njëherë edhe janë gjithmonë disponushme. Pra duke klikuar nga ngarko nga interneti kemi këtë apsir bosh ku mund të kalojmë adresën e fotos që ne kemi marrë në një faqet tjetër, qëfar do faqet tjetër. Mjafton që pra pashtesa tjetë JPEG, GIF, PNG, Bitman dhe ajo do të ngarkohet, a do të ngarkohet fare thjesht duke klikuar hostit. Edhe këtu kemi mundësinë të shtojmë më shumë adresa nga faqet e tjera dhe duke klikuar hostit ato shpëtohen në këtë faqe dhe na përgatit kodin direkt për forum. Pra le të kopjojmë kodin për forum, copy, kalojmë te tema që ishim, e kalojmë duke për paste, pra e kalova duke këtë asjerën, për le ta shikoni dhe ju paste. Pra, ja ku është foto e tretë, përgjigje shpejt për të postuar përgjigjen dhe pas pak qasjes do të kemi fotot që ne sa po ngarkuam në një dimensionin e tyre original si dhe një mënyrë fare të thjeshtë. Në që ose keni pyetje probleme me ngarkimin e imazheve apo videove, me publikimin e videove, mjafton të na shkruani, lidhoni me forumin dhe në argëtim të këndshëm. Përshëndetje.